Këtu janë me qindra në mos mira procedime penale dhe ka një prokurorit të tërë që po meret vetëm me banorët e Unazës së Re. Ne kërkojmë që çështjet e Unazës për protestën e Unazës të bashkohen të gjitha së bashku dhe të bëhet një gjyqje mirëfill. Nuk ka pse çdo ditë një banor i Unazës është këtu. Mesatarisht çdo ditë të javës një banor i Unazës është këtu. Dhe presioni vazhdon çdo ditë qoftë këtu, qoftë për largimet nga puna që kanë bërë, dhe qoftë për presione të tjera të orëve të vona. Tani më thoni ju, si ka mundësi që ky shtet shpërdoron paratë publike në këtë mënyrë? Se këto prokurorë, gjykata, e gjyqtarë, këto gjithë mbahen me paratë e taksa paguesve. Dhe taksat e qytetarëve shqiptarë sot po përdoren për të bërë presion në interes politik të Edi Ramës ndaj këtyre qytetarëve. E dyta, banorët e Unazës kanë patur një akuzë themelore për projektin e Unazës së Re, që ishte që këtu nuk ka projekt rrugë, po këtu ka projekt pallatesh. Dhe vëmja e bashkisë, lavatriçja më e madhe në Europë e parave drogës Erion Veliaj, deklaronte se nuk ka projekt për pallate. Tani unë ju ftoj juve ta ndiqni këtë video ku ky zotria e pranon me gojën e tij. E vlerësojnë gjithë njerëzit. Ndërkohë, ajo që e kam shumë të rëndësishme të sqaroj për 107 ka të bëjë me projektin e Lanës. Ne tashmë kemi negociuar dhe kemi marrë kredin, do të fillojmë punimet. Kush ka letra do të marrë kompensimin sipas gjithë rregullave të shtetit dhe vlerës së tregut. Kush ka nevojë për strehim, ne do të ndërtojmë në buzë të projektit të ri, por jo në buzë të Lanës, por në buzë të rrugës projektit të ri, pallate dhe banesa për të akomoduar të gjithë ata banorë që do ikin nga një favela. Bravo. Ne këtë kemi kërkuar. Një vit e 4 muaj. Vum. Një vit e 4 muaj. Kom, duar në alçi. Dhe ky dilte çdo ditë dhe deklaronte që aty s'ka pallate. Po po bëhet rrugë për interes qytetarëve. Më thoni ju, janë interes qytetarëve pallatet? Sa pallate ka bërë ky njeri? Po nga që ka bllokuar çdo shesh me qindra pallate që ka bërë, sot çai ka ngelur, duhet prishi shtëpia qytetarësh se s'ka më vend. Duhet prishi shtëpia qytetarësh për të bërë pallate. Dhe mashtron publikisht kur i thot banorëve të Lanës që do t'i fusi ata banor tek këto pallate, sepse s'ka asnjë kontratë të shtetit me biznesmenët, të cilët i kanë filluar pallatet tashi gati 6 muaj, 7 muaj. Atje pallatet janë në katin e 4 dhe në katin e 5. Të gjithë që janë buzë rrugës, sepse s'ka patur kurrë projekt për qytetarët. Kjo qeveri ka vetëm projekt për të vjedhur dhe projekt për pallate. Dhe atë po bën atje dhe sot e faktoi. Do unë ju bëj thirrje juve. Ju bëj thirrje që ta raportoni se si ky njeri në emisionet e tjera ka deklaruar që atje s'ka pallate dhe si ky njeri tani deklaron që ka pallate. E dyta. Ndërkohë që Edi Rama në orët e vona në restorantet e Durrësit i lutet banditëve dhe kriminalëve që ta ndihmojnë për zgjedhje, ndërkohë që në televizor ky zotria bën si dhel për ngodhur, ndërkohë që në Fushkruj ky zotria shkon netve vonë dhe i kërkon banditëve të Fushkrujës si ta ndihmojnë për zgjedhje, këtu banorët e Unazës arrestohen, banorët e Unazën të rriqen në përgjykata. E treta, më thoni ju në cilin vend të botës ndodhë që viden 40 milion euro dhe sot poshtohen 2.3 milion euro të tjera, 2.3 milion euro të tjera të ky projekt famzi dhe famkeq i dalboje në Shqipëri dhe në gjithë Europën e mbar botën. Si ka mundësi që vazhdojnë dhe shtohen parat aty? Sepse vazhdojnë vjedhja. Dhe unë e përsëris, aty s'ka patur kur një projekt për qytetarët. Aty ka patur vetëm projekt për të vjedhur. Dhe mbi gjitha, të gjitha akuzat që rëndojnë mbi banorët e Unazës së Re, janë akuzat të ardhura nga policia e shtetit. Policia e shtetit kjo sot e plakosur dhe e kapur në çdo segment të saj të rëndësishëm, në çdo segment të saj të rëndësishëm nga ish sigurimca të shtetit të denoncuar. E kapur në çdo segment. Nga kjo polici e cila ka mbi supe një akuzë të tmerrshme për kanabizimin e vendit, për implikimin e saj me krimin organizuar. Ai nga protestat janë banorët sot në gjyq. Atë duhet të pyesni këta zotrit, sepse banorët janë në gjyq atje një herë për ditën e hënë, një herë për ditën e martë, një herë për ditën e enjte, por atje është një krim, nëse ka krim, aty është krim vazhdues. Kjo është juridikisht.
Në qovë se unë kam shkelur ligjin ditën e hënë, ditën e martë atje, e kam shkelur dhe të mërkurën, sepse ka qene përdiqme. Dhe aty nuk është shkelur absolutisht asë një ligjë e para të theksor. Për kundrazi, këta banor, këta herojnë, atje mbrojtën interesat pa tjetër të shpijave tyre, por dhe interesin publik duke demaskuar një vjedhje mostroze që i bëshet gjithë qytetarve shqiptarë. Sot ne jemi në këtë fazë, ku kemi një qeveri e cila e ka kthyer policinë në armiket të qytetarëve shqiptarë dhe miket të bandave të krimit. Sot ne jemi në këtë fazë ku bëhen projekte për vjedhje, kapen me presh në dorë dhe shkojnë të vjedhurit nëpër gjykata dhe harxojnë të vjedhurit lek me avokatët. Më thoni ju ku janë këta kushtetarët të cilët akuzohen për 6.2 miliard euro të vjedhura të zhdukura nga buxheti i shtetit sipas kontrolli i lartë i shtetit? Nuk ka asnjë. Sepse kjo qeveri ka vetëm një interes, të vjedhë qytetarët për të bler votat që të mbaj pushtetin e vjedhur që ka sot. Ky njeri, mos e harrojmë, e ktheu qytetin e Lazgushit në qytet të Kallashit. Vetëm ky e ka bërë atë. Shikoni ç'i ka bërë Elbasanit. E ktheu qytetin e Kristoforidhit në qytet të Tmerrit, në qytet të bandave. Ky e ka bërë atë. Ky e ktheu Shqipërinë në Kolumbinë e Europës. Dhe Kolumbia në fakt ka qenë më mirë se sa ne. Se Pablo Escobar kur hyri në parlament e nxorrën që ditën e parë, kurse ky ka futur me 10 deputet kriminal narkotrafikant që janë marrë dhe me prostitucion dhe të dënuar për vrasje dhe për gjithçka, dhe i mbajti atje. Dhe i mban sot e kësaj dite në mbështetje. Prandaj un sot dua t'i bëj thirrje çdo qytetari që kjo nuk është një çështje për vetëm për Unazën apo vetëm për Bregun e Lumit, apo vetëm për naftëtarët. Ktu po sulmohen të gjithë qytetarët shqiptarë, dhe mjafton të shohësh varfërin ekstreme që ka plakosur Shqipërinë në çdo cep. Dhe është detyrimi jon, kombëtar, që këtë armik të përbashkët, të Shqipërisë, të ekonomisë vendit, dhe të çdo qytetari të ndershëm të këtij vendi, dhe të çdo polici të ndershëm të këtij vendi, neve ta zhdukim një herë mirë. Dhe e kemi mundësinë me datën 25 prill do t'i shpartallojmë në çdo cep të Shqipërisë. Nuk do të gjejnë vrim ku të futen. Ktu ka ardhur koha që shqiptarët marrin atë që i takon, qytetarët marrin atë që i takon. Nuk ka më burg për qytetarët se s'kan paguar dritat, nuk ka më burg për qytetarët se kanë bërë protest, po ka burg për ata pushtetar të korruptuar dhe të inkriminuar që kanë vjedhur qytetarët shqiptar, që kanë vjedhur shtetin shqiptar. Faleminderit.